أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريم أذل أذريمة تكويمة الله عز وجل صلوات السلامة يدرق محمد عليه الصلاة والسلام واشهد ان شيرا زوت جل وعلا شوف بيتا فاميل نتي شوك تتي سينشر بس نيك ذن بيجي ثلاثة شهر باسون دي لديت نجوكيمت تدرون الله زر موت رايمة تكسيك للجراطة و نهوري اپرجيش مرات سورة و تقرآن فاملارد يمينا سورة ارادس سورة البينة چه كي سورة دثت është emërtu apo është qëllimi i kësaj sure, kanë thënë ulemaja el bayyin min kelami el wadih. Do thotë me qartësu thotë çështjen edhe me fol qartë se çka po kërkon. Andaj Allahu Azza wa Jall ka qenë i qartë se çfarë kërkon prej robëve të tij. Gjithashtu alayhi salatu wassalam e ka përcjellë mënyrën më të qartë, do thotë moshme fjallin e Zotit ti dhe kërkesin e Allahut Azze o Gjell. Pejgamberi alayhi salam dhe thot për mes kësaj sure Allahu Azze o Gjell i ka lajmëru i dhujtarët se i dërguar Allahut dhe thot ka arme këtë mesaj dhe mesajin në përgjësi është plasu në surën e fjall. Sure El Bayyin ka disa emërtime me të cilat emërtime ndoshta shumë njerëz nuk e mësuar dhe thot me i dëgju. Vetëm e din dhe thot e martimin e lbejjene, sepse është regjistuar në mëshafin të cilin e kemi në duar tonë. Prej e martimeve që i kanë vendos djetarët të surës e lbejjene, është edhe el kajjime. E martimi dytë, e martimi tretë e helul kitab, po shkak se ju ka drejtu i tharve të librit, dhe thot krishterve dhe jehudive, edhe emërtimi fundit është lem mjekunit ledhine, kefaru dhe thot, ashtu si shka fillu dhe thot sureja. Se i përket fjales el berije, dhe thot që do t'jen shëshiria ma e mirë dhe ma ndëru me botën tjetër në gjenet, është për që dhe më përbesimtarët, është për sek dy herë dhe thot në këtë sure. Surja në fjallë dhe thot në tërsi dhe thot fletë për i thartë e librit. Surja është radhitur në mësaf me numër ndonë 98, ndërsa si pas radhitjës e surëve si pas bëjzit është e 100 më radhë. Këtë surët bënë prej ashtim nga surët e gjuzit fundim nga se është surë medinase dhe posedon dhe thotë 8 ajete. Allahu Azza wa Jall e ka vequn një prej sahabive që i dërgurë Allahu të lexojë atij Kur'an. Dhe ka zgjedhë këtë sure që pejgamberi alayhi salatu wasallam t'i lexojë atij sahabiu. Fjala është për Ubej ibn Ka'bin, i cili e mori një fjalë nga i dërguar Allahu duke i thënë inna Allaha amarani an aqra alayk. Allahu azza jall më ka urdhëruar ty që ta lexoj këtë sure. Lam yakun lilladhina kafaru. Dhe Ubej ibn Ka'b normalisht është emocionu dhe i tha ama përmendi emrin Allahu Azza wa Jall, tha pejgamberi po, atë Ubej ibn Ka'b nga kjo begati, nga ky privilegj dhe ky respekt, do thot filloi me çajit radiallahu an, se normalisht ka qenë respekt që Allahu Azza wa Jall më përmend emrin e tij. Këtë ngjarje e transmeton apo shënon Buhariu dhe Muslimi në Sahihut e tyre. Çdo sure kemi thonë që ka qëllime finale dhe kryesore. Surja El Bayyina thotë ka një prej qëllimeve është që ka dashur të tregojë thitarëve që mesazhin me të cilën ka ardhur Alayhi Salatu Wassalam është mesazh i përsosur dhe është i qartë, thotë pa komplikime, edhe pa fshehtësi, thotë është i qartë, thotë që me kuptu logjika njerëzore. Qëllimi i dytë është Allahu Azza wa Jall cek, do thotë se kush e ka pranuar këtë qartësi, kush e ka pranu këtë fjalë bukur, kush e ka pranu këtë fe, edhe kush nuk e ka pranu fejnë e ti gjelewala. Kuptimet e përgjushmeve të ajeteve të kësesura, ajeti parë dhe të ka ajeti pestë, Allahu Azza wa Jall fletë për vlerën e pejgamberit as-salam dhe vlerën e Kur'anit, edhe fletë dhe thotë rrëth iftarëve të librit, të cilët dhe thotë disa prej tyre
do thot kanë mohu e disa prej tyre do thot pak e kanë pranuar këtë mesazh edhe këtë pejgamber. Do thot edhe mesazhin me të cilën ka ardhur pejgamberi sa nga Allahu Azza wa Jalla në famlar po edhe vet pejgamberi sa si dërguar i Zotit. Nga ajeti 6 deri tek ajeti i fundit i kësaj sure 8, Allahu Azza wa Jalla i kërcënon me xhehenem, do thot në të cilin nuk do dalin kurrë ata që mohojnë edhe që vdesin e mohim kufër dhe shirk, dhe i përgëzon me shpëlim besimtarët të cilët e pranojnë mesazhin me të cilin ka ardhur pejgamberi sa nga Allahu Azza wa Jalla. Sure në fjalë ka tre bazamente. Bazamenti i parë është qëndrimin e idhujtarëve e qëtë pa, qëndrimin e i tharëve të librit kërshi relevatës me të cilin ka arë pejgamberi sa nga Allahu Azza wa Jalla. Dhe e dyta është se ibadetet duhet të bëhen pa tjetër për hir të Allahut Azza wa Jalla dhe se dojmë të jenë të pranuara. Edhe treta është Allahu Azza wa Jalla tregon se kanë me shku apo ku është përfundimi i dy llojet njerëzve. Përfundimi do thotë fjala i atyre që janë të lumtur edhe i atyre që janë të mjeruar. Kuptohet i të lumturve kanë me qenë do thotë në xhenet edhe kjo është shoqëria më e mirë dhe i të mjeruarve kanë me qenë në xhehenem, Allah e na ruaj. Arsyeja e ardhes së surës El Bejine pas surës El Qadr. Allahu Azza wa Jalla ka folë në surën El Qadr për një natë begatshme dhe një libër madhështuar të cilin Allahu e ka zbrit në këtë sure tek i dërguari i tij i ndershëm sallallahu alaihi wasallam. Dhe ka ardhur, do thotë, në surën El Bejine duke treguar gjurmët që i lën ky libër te njerëzit. Dhe normalisht për të treguar se kush alhamdulillah, falem, se kush e kundërshton këtë libër ka me pas dhe në thotë dënimin nga më të ndryshmet. Gjithashtu, urësia dytë është surja El Qadr, fletë për Kur'anin dhe është përshtat ardhja e surës El Bejine pas surës El Qadr për të tregu se kujtja ka zbrit Allahu Azza wa Jalla këtë Kur'an, pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Urësia e fillimit e surës El Bejine dhe fundit e saj, Allahu Azza wa Jalla cek, dhe thotë, fillim surës logjikën e dopt që e kanë idhëtarët e librit, dhe thotë i tharët e librit, krishterët e jehudit, të cilët, dhe thotë me këtë logjikë që e ka kriju Allahu Azza wa Jalla, dhe thotë e mohojnë Kur'anin dhe relevatën me të cilën ka ardhur pejgamberi alayhi salatu wassalam. Dhe normalisht ka treguar, dhe thotë në fund surës, dhe thotë se çdo kush që e merr këtë mesazh e pranon, jeton me të dhe vdes me të, ka shpëlim për të Allahu Azza wa Jalla. Veçoritë e surës El Bejine, veçoria e parë është se surja El Bejine është prej surëve që Allahu Azza wa Jalla e ka urdhëruar pejgamberin sa që t'i lexoj Ubej ibn Ka'bit, shokit e tij radiallahu anhu. Gjithashtu kjo sure do thotë ka përmbledhur në vetë disa shprehje, të cilat shprehje realisht nuk janë cek në asnjë vend në Kur'anin famullart. Do thotë El Bejine e qartë, pastaj prej shprehjeve Munfekin thotë që do thotë disa prej tyre kanë lënë kufrin, disa kanë mbetë në kufër, pastaj Qayyime thotë është për qëllim që kjo fe do thotë është fe e qartë apo do thotë janë libra apo urdhëresa apo është libri i qartë që ka nga Allahu Azza wa Jalla, do thotë e qëndrueshme edhe e fuqishme, ndërsa El Berije do thotë është e lloj krijesës që Allahu Azza wa Jalla ka kriju, thotë ajo është krijesa njeri e cila krijes e beson Zotin, i nështon Zotit dhe vdes me iman. Kjo është krijesa të thotë më e mirë që ka kriju Allahu Azza wa Jalla. Gjithashtu Allahu Azza wa Jalla ka lidh pranimin e ibadetit, thotë me ikhlas dhe me sinqeritet. Përndryshe nëse nuk ka ikhlas dhe nuk bëhet puna për hir të Allahut Azza wa Jalla, normalisht kjo do thotë jep me kuptu se Allahu nuk është i kënaqur me vepër dhe vepra në fjalë do thotë refuzohet. O ma umiru ila li abudullah mukhlisin lahu din, nuk kanë urdhëruar çetër veç të adhurojnë me Allahun me adhurim të sinqert. Kan thonë lemoja është argument që është obligim, dhe thotë një jeti pasër në ibadete, nga se një jeti është prej adhurimeve të zemrës apo veprave të zemrës për mes të cilët vepër njëri çdo punë që bën e synon për hir të Allahut Azza wa Jalla. Gjithashtu inna alladhina amanu wa amilus salihat, ata që besojnë dhe bëjnë punë të mira janë krijesat më të mira. Ebu Hurajra thotë apo çuditeni, do thotë
me pozitën e melekeve, thot pasha Allahu në zogjel, thot në donë të cilët e shpirti jem, el abdu el mu'minin dhe Allahi o melkijame, robi sinqerti Allah të zogjel dhe gjykimit, a adhamu min menzilet i melek. Thot ka pozit njeri që des me iman, dhe shkon të Allahu me të uhit pasër, ka pozit me dhe qanë se sa pozita e melekeve. Thot o kraun në shqetun. Lezën e fjallën e Zotën dhe se dëshironi, inë në ledhile amenua me në salihat e ulejke hum, khejru l-berije. Radiallahu anhum o radhu anhum. Allah është i knashur dhe ata e në të knashur me Zotin. Dhe dhe Allah është i knashur me ta dhe ata e në të knashur me Allah në Azogjel. Azotë Gjellë e Vala, shpesher atyr që punojnë punë mira, jetoj me Islam dhe krenuar me Islam, ja bënd të mundet që ta ndin, dhe të knasin e Allah të Azogjel, edhe ata të knashur me Zotin Gjellë e Vala. Normalisht ata të cilët janë të kësaj kategorie, karë më kuan gjenet e Allah Azogjel, ku të qëndrojnë për gjithmon, edhe të tjenë në gjenet në të cilin rjedhin, thot lumej, të thot të cilët lumej ka përgatit Zotë Gjellewala, enkas për ata të cilët, të thot, bojmë punë mira, njëtojnë me Islam, edhe vdesin me Islam. Surja radhës është surja Zelzele, e cila sure, të thot, e ka për qëllim dridhjen e tokës, dhe lëvizjen e saj, kuptohet, asgjë nuk lëviz dhe nuk dridhet, pos me Allah, me lejnë Allah të Azogjel, dhe shumicën e rasteve një dridhje tjilë, vjen si pas, vjen përshka këtë gjënave tona, që shka thonë Zotë e më me asabër, këmi më sribet e më filë ardhë, dhe thëtë nuk bëma ki, që me ndodhë dhe shka në tokë, që mos jeni se betë, dhe thëtë ju që keni bo gjënave me duart e jua ja. Surja, realisht e ka marrë këtë emërtim sa Allahu na tregon dhe na lajmëron për thotë dridhjen e tokës që do të ndodhë dridhje gjigante do thotë para ardhjes së kiametit e pastaj kjo tokë me urdhën e Allahut që të nxjesh gjërat të cilat Allahu do më dalë në shesh. Gjithashtu sure do thotë që tregon do thotë se kush dëshiron me shpëtuar nga kjo hallakon do të pa tjetër do të thot me lezu dhe me meditu këtë sure. Pejgamberi a.s. ka një njëre, do thot, për me i kërku të dërgurët të Allahut, do thot, me e lezu një sure. Atëre, do thot, sure për mblese, atëre pejgamberi a.s. me e lezu i surën Zelzele, dhe lisa përfundoj këtë sure. Ky njëri tha, o ledhi ba kebil haq, le zidu aleyha ebeda, thot, pasha asë që të ka dërgu me të vërtetën nuk kom e shtu diçka ma shumë, dhe thot rëksaj, atëre ku njëri shkoj, pejgamberi a.s. tha, nëse ky njëri ka thonë hakun, atëre dhe thot ka me shpëtu. Gjithashtu pejgamberi a.s. e ka urdhru Muadhi ibn Xhebelin, dhe thot që namazën e sabahut ta zgjedh, dhe thot njërën prej surëve me realizu gjematit, dhe thot njërën prej rekatëve, e ja zgjodhi dhe thot këtë surë, pra, surën idha el zelzela apo idha zule zedet el ardu zilzeleha. Surja në fjallë është radhitu në mushaf e 99, ndërsa si pas radhitis e zbitjive të surëve është në 93, surja është medinase dhe ka 8 ajete. Kuptimi për gjëshmi ajeteve të kësaj surë, që nga fillimit dhe fundi, saj Allah trek, dhe thot tregon për gjenin, dhe thot editës e gjykimit, edhe në të ditë e saja, edhe pas taj tregon edhe për logarin që të të japin kërjeset, kur dhe dani për amadrisë Allahut azze wa gjel. Qëllimet e kësaj sure, Zotë Gjellewala, në këtë sure në qenë pa, dhe thotë disa sekuense të ditës e kiametit, dhe thotë dhe normalisht në tregon kjo sure gjithashtu edhe se edhe zemrat dridhen, njëse ku dhe dani për Allah të zëgjellit të friksohen, përshkak se do të ketë, dhe thotë peshore, e cila mbat në detaje dhe me drisi, dhe thotë veprat e robëve të Allahut subhanahu wa ta'ala. Urësia e ardhes e surës, dhe thot e zelzele, pas surës, dhe thot e lbejjene, Allahu Azogjel në surën lbejjene, dhe thot ka tregu se njerëzit janë dy loje, disa kufar i dhëtarë, mushrikin, gjehnem dhe disa musliman, dhe thot me iman në gjenet, ndërsa Allahu e fillon kja surë për të tregu se kur ka me ndodhë kjo, kur ka me ndodhë kjo ndarje, atër e ka sek, dhe thot në fillin surët, i dhe zelzele, ardhu zelzele, edhe kur toka të dridhet me dridhin e saj. Gjithashtu ulemaja kanë thonën, është për shtatë ardhja e surës e zelzele, pas surës e lbejnjene, nga se Allahu Azogjel ka tregu që Zotë Gjellewala pasi me zbitin e surës e lbejnjene, ka sëqaru
se cilët janë punët e mira dhe cilët janë punët e këqija, ka ardhë dhe thot me surën El-Zelzele për të tregu se vajhalli për atë që i mohon këtë gjëra. Për shashmëria e surës El-Zelzele dhe fundi i saj, dhe thot fillimi dhe fundi i saj, Allahu Azza wa Jall e fillon këtë sure duke tregu disa sekuencën nga dita e gjykimit dhe e përfundon do thot këtë sure duke tregu do thot premtimin, do thot për atë që ka bërë mirë, se ka problem, edhe për atë që ka bërë keq, ka ndëshkim. Veçuritë e surës El-Zelzele, kjo sure do thot është veçuese, nuk është përmend emri Allah Azza wa Jall Allah. Gjithashtu është veçuar kjo sure nga surat tjera për shkak se në këtë sure do thotë se kanë disa veprime të tokës që do ndodhen para kiametit. Ato ndodhen kuptohet me urdhën e Allahut Azza wa Jall, lena rabbaka wa hala, nga se kështu Zoti vet e ka urdhëruar. Gjithashtu nuk u përmend asnjë vend Kur'an se para kiametit toka ka menzel shesh ato çka është do thotë mbi të, përveç në surën do thotë El-Zelzele, wa akharajet e l-ardu e thkaleha, wa khale l-insanu ma leha. Dhe toka ka menzera të qka e ka mundu prej kimit saj dhe rifundin e saj, nga se, dhe thot, insani dhe thot, dhe të shkove këtë qështë dhe të thot e qka është kjo. Dhe normalisht ka ndohë kësu se kështu urdhën Allahu Azze, o qëtë Zotit tokës dhe ishdo gjëje. Gjithashtu, kjo surët qëtë në panë, shesë që shumë sekrete që ju në mundu njerëzit me mojë sekret, edhe ka mendu që nuk du të shpalosën kurdha asnjëherë në këtë dunjo, edhe botën tjetër, atë ditë do të delë çdo gjë, do thotë që ka kanë vepru njerëzit, qoftë nëse ulmshi gjatë, apo do thotë që ka qenë sekret, nga sa e ditë nuk është ditë e sekreteve, por është ditë e shpalosjeve të gjërave. Allah në ka tregu që fundin e surës, a i si li bon mirë, sa dhe vogël që të e mirë, kam ja po hojri. Ska dyshim të, ato kene me gjithë para Allah të zuzel. A i që bon keqë, kam ja po shirë nëse të keqë. Nuk ka ku të ikë prej saj, nga se që shka thonë Zoti, o vajgjëdu me amiru haldhiro. Kanë me gjithë në librin e punëve të mira edhe të këshia se qëfar kanë bo. E mira sa do qoftë e vogël, është regjistru dhe keme gjithë, pa dyshim, së është me i klasë. E keqja sa do qoftë e vogël, e fshehun këtë dunja, dhe dalën shesh dhe keme gjithë para vetës dhe keme lecu. Allah në mësof që ko dalën para Zotit, me gjithë në libra të regjistrëve tanë punë të mira, edhe në mësof që me në falë gjunat, para se me dalën e atë të kemë. زودت المسير والحمد لله رب العالمين.